Ne, grupi parlamentar ose një organ mund të mbledhet thotë që po, Sali Berisha ne nuk do ta kemi, do ta pezullojmë etj etj. Kjo nuk zhbën për asnjë sekond autokracinë brenda partisë, e cila nuk provohet vetëm me këtë rast. Po ju jap një rast pak më të freskët. Në mos gaboj 31 gusht është mbledh Këshilli Kombëtar dhe edhe pse kuvendi, statuti thotë që nën kryetarët, sekretari i përgjithshëm, sekretarët funksional zgjidhen me votim të fshehtë me kandidaturë alternative, u votuan me kandidaturë teke me votim të hapur. Jo thjesht është kundër statutit, është praktikisht bërë zero autonomia, pavarësia, madje supremacia e Këshillit Kombëtar mbi kryetarin e partisë. Pra ishte rast shumë i madh, shumë i rënd. Ne kemi të gjithë ekzekutivin e partisë, nga nën kryetarët tek sekretari i përgjithshëm, ke sekretariati që është në kundërshtim me statutin, dhe provë tjetër më të madhe se kjo për situatën ku kryetari mendon që kjo që quhet statuti i PD-s, që ka miratu kuvendi, organi më i lartë i partisë, 3 shkallë më lartë se kryetari i partisë, thot unë më duhet fare, unë e hedh në plera. Më rënd se kjo, dhe imagjinoni tani, se kjo nuk është situatë vetëm brenda PD-s. Këto nuk i ka bërë për 5 ditë. Jo, ka vite kjo. Kjo shkon dal nga pajtoj me kolegun ja dhe një sekondë unë ndryme. Lista e 2017-s. Lista e 2017-s mos ishte vendimarrje. Lista e 2017-s mos ishte vendimarrje. Ti the kam 4 vjet që kam thënë, çfarë ke thënë këto 4 vjeti në parti? I ke thënë brenda, po çfarë ke thënë konkretisht? Unë gjykoj që objektiv kryesor ne si forcë politike është që duke u përpjekur edhe pse të gjithë do bëjmë gabime. Dhe mendojmë që ky është gabim, do përmirësohet diçka e tjerë. Po sigurisht më pas shohim, i mbledhim pikat, heqim drejt. Në rastin e Bashës nuk hiqet drejtës, 2 pika duhen për i drejtës. Me të bën grafik me pikat e tij. Dhe ajo që ne kemi parë është një vendimarrje për çadrën, një vendimarrje për marrëveshjen e 17 majit. Gropën elektorale që prodhoi 460.000 vota në 2017. Po të gjitha këto i ka bërë Basha. Djegjen e mandateve që e kam paremruar unë 1 muaj më herët. Mos e bëj, sepse do të mbushet parlamenti, e kam shkruar unë me 2 kolegë të mi ligjin kundër djegjes mandateve, pra nuk ishte nuhatje politike, ishte precizion pothuajse matematik. Parlamenti mbushesh, ja kam thënë aty. Bashës. Po, drejt për drejt, unë gjykoj që gjërat thuhen brenda, diskutohen, shpresohet që të ndryshojnë, po pritë se nuk është vetëm, pra i thash do të mbushet parlamenti, do të mbushet parlamenti. Kjo është pjesë e historisë tani. Po jo më se është pasoja se është sot, pasoja është sot, se historinë e po jetojmë. Pra ta them vetëm këtë fjali. Tjetra paralelimi tjetra atë dite, 1 muaj para se dikte mandati është do të ndryshojë kushtetuta. Ndryshoi kushtetuta? 1 vit e gjysmë më pas? Po. Çfarë ndodhi? Sot ne nuk jemi pushtet, po me sistemin e vjetër, nëse ne do të ishim parlament, nuk do të ndryshonte sistemi, ndoshta maksimumi do hapeshin listat, ku nuk do të hiqesh koalicioni, PD-ja dhe opozita ishte sot në pushtet. Dhe përgjegjës për këtë është zoti Basha, se i ka marrë këto vendime. Nuk ka pyet asnjë. Të arsyetojmë kështu. Nëse Basha nuk do të kishte përjashtuar pavarësisht formës dhe mënyrës se si e bëri Berishën nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Nuk do ta kishte bërë. Pra, Berisha sot do ishte antar i PD-s me gjithë kusuret. Ke drejt, nuk do kishte ndodhur. Me Shtetet e Bashkuara. Do kishte foltore sot? Unë them jo. Po flini. Po, atëre, ajo ishte pika që theu. Prit ta mbaroj. Pra, nëse Berisha nuk do ishte përjashtuar nga grupi parlamentar, nuk do kishte foltore. Berisha sot do ishte në parlament, do ishte zëri kryesor sërish i Partisë Demokratike, ai që do i përgjigje gjithëve, ai që do i shante të tërë, e kështu me radhë, pra ai Berisha që ka qenë për 2 mandatet e tjera në opozicion. Tani, këtu të gjithë kemi të drejtë të arrijmë në një deduksion. Berisha është në këtë betejë për, po e quaj në mënyrë banale, hakmarrjen personale ndaj Lulzim Bashës. Po të duam ta thjeshtojmë është edhe kështu. Por tu bashkohem 100% me konkluzionin tuaj të fillimit. Pavarësisht arsyes, procesi që po ndodh është një zhvillim pozitiv. Ajo mua dhe shumicës na intereson kjo. Pyetja që unë ngre është, çfarë ju bën ju të keni sot besim tek Sali Berisha, i cili do të bëjë një parti të vërtet demokratike? Berisha ka qenë kryeministër, president, kryetar opozite, ka pas gjithçka në dorë për të bërë mirë
në shërbim të partisë, në shërbim të shtetit, në shërbim të Shqipërisë, shqiptarëve kështu me radhë. Pse duhet të besoni tani që Berisha nuk do të shkojë deri tek shkarkimi i Lulzim Bashës dhe do ndalojë të jetë prapë po Berish në përpjekje për të çuar në krye të Partisë Demokratike një Lulzim Bash tjetër të kontrolluar po prej tij prapë. Dhe ku shkuam, çfarë bëm? Me që është pyetje. Bëm thjesht një cikël. Nëse ishte zgjidhje e tillë do ishte shumë e gabuar. Kam dëgjuar me vëmendje dhe po duash dhe me një lloj skepticizmi, sepse edhe unë si shumë tjerë kam menduar që Berisha i ka borxh demokratëve të thjesht dhe të gjithë në tjerëve, i ka borxh të bëj atë gjë që askush tjetër nuk e bënte dot siç e bën ai. Sepse fuqia, karizma e tij është e tillë që provuan dhe se bën dot tjetër. Pra, unë jam i sigurt që në individuale unë dhe të tjerë që kanë ikur përpara meje, pra, unë jam akoma aty në PD, po të tjerë kanë i largoj fare nga PD-ja. Flamur Noka u hoq nga nënkryetar i Komisionit të Sigurisë. Luan Baçi u hoq nga kryetari i Degës Fierit, e tjerë me radhë. Kështu që dal nga dal këtë lloj fati, po të vazhdoj kështu e kemi gjithë ne. Është i vetmi ai që mund të koaguloj një forcë kaq të madhe dhe të prodhoj këtë ndryshim. Ka dhe një gjë, Kikia po thotë ja të lutem se kemi diskutuar gjë. Po thotë një gjë shumë thjesht. Çfarë do prodhoi ky prodhimi më pas mund të kompromentohet. Dhe të dalë një prodhim i kalbur. Në qoftë se ai merr dhe vendos një njeri tjetër, siç vendosi 8 vjet më parë Lulzim Bashën, thotë ky është një proces kot. Atëherë, unë ajo që un kam shpresuar, po të kërkuar është që ne të hyjmë në një proces që s'është një proces oligarkik brenda partisë, ku 1-2 persona përcaktojnë se kush janë ata që do udhëheqin ose kush do të jenë struktura. Ajo që unë dëgjoj Berishën të artikuloj, ajo që unë kërkoj dhe kërkojnë dhe të tjerët, po që vetëm Basha nuk po e prodhon këtë, se thotë unë nuk lejoj të ndodhi, pra kështu që unë Bashën e eliminoj në këtë ekuacion, po pres të ndodhë diçka tjetër, është që të kemi një kuvend i cili do t'i hap rrugën demokratizimit partisë. Kjo është një llaf i fjalë madhe, po mund të fraksionohet. Si? Ne mund të kemi organe të cilat ndajnë pushtet me njëri tjetrin. Nuk janë të gjitha në një dorë. Kufizojmë pushtetin e kryetarit, kufizojmë mandatet e kryetarit, japim një mundësi mundësi për meritokraci në parti nëpërmjet primareve etj. Të gjitha këto, nëse ndodhin një herë të vetme, është gjë shumë e mirë. Nëse ndodhin 2 deri në 3 herë, që do thotë kthehet në praktikë, është gjë jashtëzakonshme, dhe unë gjykoj që Berisha ka borxh dhe është personi të cilin unë, po besoj edhe ju e keni parë, është njëri që ka përcen veten e vet. Në momentet e krizave më të forta ka përcen veten e vet. Keni dieni që Kongresi të mblidhet në 8 dhjetor? Jo, kjo do vendoset sepse nuk mund të them unë se kur do të mblidhet. Ajo është një datë simbolike, po do të anuncohet nga antarët, kanë mbledh firmat. Ajo që është më rëndësishme është nuk është event politik. Është dhe event politik, po kryesori është, do të mblidhet organi më i madh, më i rëndësishëm i Partisë Demokratike. Dhe çdo përpjekje e kryetarit është me vlerën 0, nuk e pengon dot. Blik Bashi. Besoj që kjo lëvizje që po ndodh, që është quajtur foltoria, unë kam thënë herë tjetër, është një lëvizje e cila për fat po prodhon një rienergjizim të bazës partisë. Dhe është i padiskutueshëm. E shohim gjithkund. Domethënë vetëm ata që nuk duan të shohin ose kanë problem me këtë, nuk. E organizon Sali Berisha, marrin pjesë X apo Y deputet, ajo që ne shohim është baza e partisë po lëviz në mënyrë pozitive drejt foltores. Dhe ajo që kam thënë herë tjetër është kjo. Me sa duket, kjo foltoria do të shpëtoj PD-n nga të kthyrit në një faltore bosh, ku nuk shkon asnjëri që të astrofehet, sepse drejt asaj po shkojmë. Kështu që, me sa duket, PD-ja është atje, tek kjo foltoria, dhe nuk është tek ajo ndërtesa zyrtare, tek ngrehina në këtë moment. Po ku ka gjë më të mirë? Fundit është eksakt po ndodh ajo që Statuti i Partisë Demokratike parashikon. Organizimin e ka nga poshtë sipër. Është ajo që kërkon Kushtetuta për gjithë partitë politike. Organizimi nga poshtë sipër. A ndodh kjo gjithkohës? Jo. Fillon dal nga dal, kalcifikohen strukturat, jo vetëm PD-s, të gjitha partive. Partia Socialiste ndoshta ka dhe më të rëndë situatën, po janë qeveri dhe mban qeveria në këmbë. Kur dalin opozit do kuptojnë sa keq e kanë situatën e tyre. Po është fat i madh që 30 vite, ose 31 vjet mas rënies komunizmit, kjo po ndodh brenda Partisë Demokratike. Unë gjykoj që është fat i madh. Dhe
po mbledh për ditën më tepër më shumë faktor duke transferuar gjën. As nga ajo që është, po themi, Okello, Bylykbashi pra po kundër një individi. As për plasja, po unë jam i vogël në të histori. As për plasja Basha, po unë jam një antar i partisë fundfare. Jam deputet, dakord. Deputet ke kryer detyra të rëndësishme. Dakord, jam përpik të bëj atë që mendoj unë, siç mendoj unë që është bërë në një formë si një tjetër. Por, nuk është, pra duhet të them që nuk është përplasje midis individësh. Ka përcyer prej kohësh tashmë këtë. Është një lëvizje ku antarët po tregojnë shpresë dhe në mënyrë fare interesante po na ndjek publiku, po dhe forcat kundërshtare. Ka dhe një moral, politika nuk ka moral, thuhet? Jo, e ka dhe moral. Ka një moral politik. Varet balanca e momentit. Ka një moral politik. Tani, nuk duket se është, po i quajmë që është normale e pa diskutueshme që po bën këtë që thatë ju, do më thënë, kjo është një proces. Kjo është kryesorja, ka dhe arsye tjera nuk ka pa diskutueshme. Le të ketë. Për mua rëndësi ka qëllimi. Nuk është pak vonë. Se të marrësh një njeri, ta pilotosh, të marrë unë tani qurin dhe të avë, për shembull, po themi, të bëj kafe në aty poshtë. Ky do të bëj një kafe që do ta prek njeri me dorë. Pasi ka falimentu lokali, dhe pasi ka falimentu lokali, bëj këtë punë që të vita bëj ky që s'ka lidhje fare me këtë punë. Pra 8 vjet aty kanë dhënë. Nuk është ka gjithë. Vetëm turgën e ngasin çiko, këtë ekspres si nuk është ka gjithë thjesht. Tani po është vonë. Madje në një prononcim tim. Duket banal Kasimi, po i tillësh. Në një prononcim tim publik kam thënë që ne kemi ardhur pothuajse tek ajo ura që përtej asaj urës partitë kanë emër kryetarësh, aty nuk ka më Parti Demokratike, ose nuk ka më Parti Demokratike, jo thjesht PD, po flas çdo lloj partie në sistem demokratik. Jemi aty, ndoshta kemi ka përcy, kthehemi, dalim prapë krau tjetër. Që do të thotë, brenda Partisë Demokratike ka kolapsuar keq demokracia e brendshme. Ka emër. Ka kolaps. Po, nuk ka diskutim për këtë. Është jo një vendim. Ai është fundi, ndoshta më i madhi. Është shumë interesante. Më i madhi si vendim. Me kë punon aty? Me që kolapsuar, domethënë është vetëm gazi dhe kunati dhe këto 4-5 vjet. Grida. Unë dua të shmangem nga emrat. Në fund fare, kemi një kryetar partie që mendon që të gjitha vendimet i merr ai, kurse ky statuti thot krejt kundërt. Pra nëse kryetari i partisë vepron në kundërshtim me statutin, edhe pse është një antar një vot e ka marrë për atë që thot statuti për të ekzekutuar vendimet demokratike të organeve që janë mbi kryetarin, se janë 3 organe mbi kryetarin, kuvend, këshill kombëtar, kryesi. I ka vënë poshtë të gjitha dhe thot nuk vleni, o më duheni për vull të njom, o nuk më duheni fare, i marr vendim. Dhe rasti, ky vendimi që thot pretendon zoti Basha, që ka marrë një vendim në rastin e zotit Berisha, është nul. Nuk ekziston, nuk e ka fare, gjithë to faqet këtu që kam unë, nuk ekziston, zero. Pra, në një, po të ishte qatë themun, vendimi më i thjeshtë. Kjo e pezullim kë. Po nuk ekziston fare, zero. Dhe unë ja kërkova erën e kaluar. Po nuk ta gjen dot, nuk e di. Unë zeva dhe pakra dhe bëra gabim. Dhe thot e ka marrë, ja kërkova Saljanit. A e quri? Ja kërkova. Momentale ishte ajo? Momentale ishte. Unë nxeva pak sepse i thash, ore ku është kjo fjala pezullim aty, se kjo është... Nuk ekziston fare, nuk ekziston. Pra, praktikisht është një akt i kryetarit, një deklarat, por që nuk ka vlerë për këtë gjë. Sepse ka vënë poshtë, ka vënë poshtë. Bërë sepse kryetari i grupit parlamentar nuk e dorëzon me emrin e Berishës listën në kryesin e parlamentit. Po në fakt edhe kjo është, po të funksionojë normalisht parlamenti, që e dim që nuk funksionon, kufizohet fjala, unë sot mbas 4 seancash pata mundësinë, mbas 3 seancash sot pata mundësinë përsëri të flas. Nuk ka mundësi. Pse nuk dili ju në parlament dhe të thoni që zoti Berisha është antar i grupit? Jo, e ka rregullu me rregullore. E ka rregullu përveç kur zoti rregullore, thotë, deputeti bashkën gjithët. Po nuk është kjo çështja. Nuk e jep vetëm deputetit, ja jep dhe kryetarit të grupit parlamentar. Nuk është jo as kryetarit të grupit parlamentar. Rregulloria thotë që deputeti deklaron cilin grup është. Por nëse grupi nuk e pranon, nuk ka rregull tjetër. Atëherë mund deklaroj dhe unë që jam kryetar. Po nuk e tani futemi në tani po të vjet të shpjegoj edhe kodin zgjedhor që thot kundërt të asaj që sapo. Këto janë vice statuti. Eksakt. Shiko, që të jemi të qartë mes kolegëve që të jemi të qartë, unë Bylykbashin sot. Duhem të shkojmë te e kam jo vetëm si një ekspert, të lutem. E kam jo vetëm si një ekspert i fushës ligjit, por e kam thirrur edhe për qëndrimet e tij.
unë si gazetar, me kaq përvojë sa kam. Si janë qëndrime politike principiale të mia. Unë kam idenë që ndryshe nga ndarja me thikë e dy grupeve, Bylyk Bashi është një njeri, një politikan, deputet i Parlamentit që për mua argumenton qartë dhe drejt, duke mos mbajtur peshën e sipas meje. Në këtë rast nuk argumentoj dhe e qartë, po ju po më ndërprisni mua tani. Vazhdo ti. Se marrëdhënia e deputetit me grupin parlamentar është një marrëdhënie një vullneti të dyanshëm. Nuk mund çdo deputet atje të thotë unë jam me grupin parlamentar, për shembull del Tavlan Balla nesër. Dhe thotë unë jam antar i grupit të Partisë Demokratike. Kjo kaq është Tani deklarim duhet të provoj gabim me gjëra tjera. Nuk është ky qëllimi im. Ka nevojë të më provosh gabim. Pra, domethënë, në momentin kur atëre se mbi të gjitha edhe një parti politike. Atëre pyetje, e pranon grupi parlamentar i Partisë Demokratike zotin Berisha si antar të tij apo jo? Grupi parlamentar grupit parlamentar nuk është shtruar çështja. Ja kemi kërkuar kryetarit partisë merre këtu në grup, ka thënë jo, nuk duhet ta shtroj. Atëre të qohuni secili personalisht në parlament dhe thoni që zoti Berisha është tani se ç'bëjmë ne është çështja jon. Tani këtu problemi nuk është më teknik dhe procedural. Problemi është principial. Pra kjo është simptoma e fundit e madhe. Është simptoma e fundit e madhe. Simptoma e fundit e madhe e mungesës demokracisë. Ajo votohet i dashur